ftoj të gjithë që janë në hapësirat jashtë të na bashkangjitën brenda. Nderuara përfaqësuese e Parlamentit Evropian zonja von Kramon, i nderuar zëvendës kryeministër i Republikës së Kosovës, zotri Bislimi, i nderuar zëvendës shef i misionit, zotri Shaller, të nderuar të pranishëm këtu fizikisht dhe ju të gjithë që jeni bashkuar me ne virtualisht përtej ekranit, mirë se erdhët në konferencën e 5 të javës për zhvillim të qëndrueshëm në Kosovë. Është kënaqësi e veçantë të shohim se si java për zhvillim të qëndrueshëm në Kosovë vazhdon të mbetet ngjarja më e madhe për zhvillim të qëndrueshëm, jo vetëm në vendin tonë, por edhe në të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor. Diskutimet e begata dhe gjithëpërfshirëse të kësaj konference përgjatë 5 edicioneve kanë bërë që java e zhvillimit të qëndrueshëm në Kosovë të jetë vendtakimi më i kërkuar dhe me interes të lartë për politikbërësit, vendimmarrësit, përfaqësuesit e institucioneve qendrore, lokale, sektorit privat, komunitetit ndërkombëtar, shoqërisë civile dhe akademisë. Duke vëzhguar progresin në shteteve të Ballkanit Perëndimor kundrejt agjendës së gjelbër dhe duke vlerësuar sfidat në nivel të politikave me të cilat po ballafaqohen ato, java e zhvillimit të qëndrueshëm në Kosovë do të vazhdojë edhe këtë edicion të diskutojë mbi komponentet e kësaj agjende. Avancimi i kësaj agjende do të siguroj jo vetëm një mjedis më të pastër, por edhe një sistem të qëndrueshëm e të gjelbër energjetik, menaxhim dhe trajtim efikas të mbeturinave, bujqësi me praktika të përshtatshme mjedisore dhe siguri për funksionim të natyrshëm të ekosistemeve. Duke ditur rëndësinë e çdo sektori që bie në shtyllat e agjendës së gjelbër, ne kemi përgatitur një program të gjerë për gjatë 3 ditëve në vazhdim. Ditën tonë të parë të konferencës, ja kemi dedikuar sektorit të energjisë dhe tranzicionit të tij të gjelbër. Panelet tona diskutuese do të shërbejnë për të adresuar sfidat e tranzicionit të gjelbër në Kosovë dhe përtej. Nesër do të flasim për pakun e energjisë së pastër, dekarbonizimin, teknologjitë e burimeve të ripërtërishme dhe eficiencën e energjisë. Por çka është më e rëndësishmja, nga diskutimet e sotme le të identifikojmë hapat e radhës të cilat mbështesin dhe përshpejtojnë procesin e tranzicionit të gjelbër të energjisë dhe krijimin e një mjedisi të lirë nga karboni për qytetarët tanë. Tranzicioni i gjelbër kërkon përkushtim dhe angazhim nga gjithë secili prej nesh, sepse pa qenë krah njëri tjetrit nuk mund të kemi tranzicion të drejtë dhe të qëndrueshëm. Unë jam e lumtur që në nisje të kësaj konference ne kemi të pranishëm një pjesëmarrje të lartë e të gjerë të institucioneve tona, shoqërisë civile, akademisë, por edhe miqve tanë nga komuniteti ndërkombëtar. Andaj, pa e zgjatur më shumë, unë do të ftoja raportuesen e Kosovës në Parlamentin Evropian, zonjën Viola von Kramon, për një fjalë rasti. Dear Deputy Prime Minister Bislimi, dear Kosovo Sustainable Development Partners, dear colleagues and friends, it is always with great pleasure that I come here to Pristina for the opening of the 5th edition of Kosovo Sustainable Development Week. As the initiative had started in 2018, it has become a trademark of Kosovo's efforts to address environmental challenges and sustainable development. Yet, there are many persistent challenges when it comes to the environment, energy transition, and sustainable development that I would like to touch upon. As someone who comes often to Pristina, the biggest environmental problem I see are on the surface: polluted air, water, and soil. The air pollution in Pristina is particularly bad in the winter months, stemming mainly from the household, coal and wood, heating, transport and energy production at the KAG power plants in Kosovo A and B, some of the oldest coal power stations in Europe. The health impact on the population is massive, with Kosovo registering amongst the highest levels of respiratory illness in Europe.
as are the cancer rates, especially in communities such as in Obelic near the power plants. Second issues, and you're all very much aware of that, the waste is everywhere. Waste management continues to be unsustainable, and there are a large number of illegal dump sites across Kosovo. Landfills, built after the war, many with EU money, are nearly full. Some have suffered greatly from mismanagement and themselves pose a threat to groundwater as well as air pollution. Separation of waste is largely not happening, and recycling is at the very beginning. We need to invest collective effort to adopt a circular economy principle related to control and reduction of waste, as it would contribute to cleaner soil and air. Furthermore, Kosovo has only scarce water resources and thus must treat them responsible. Water management, increasingly under threat from climate change, suffers from incomplete water resource monitoring networks. Urgent efforts are needed to ensure that the River Basin District Authority becomes operational. The continued construction of small hydropower plants have been questioned by the public and the civil society due to their negligible contribution to renewable energy and severe impact on river ecosystems, local communities, in particular in protected areas. Local area protests have happened against such projects. EU-based hydropower investors are pushing such initiatives hard in the Western Balkans. The process of environmental permits and licensing issuing for such undertakings requires further enhancement and improvement to ensure inclusion of the wider public communication. Finally, the nature protection, particularly in national parks and protected areas, suffers from illegal construction. Land use is often not managed sustainable. To address all these issues, the environmental protection must become a priority for Kosovo and all the Western Balkan countries. And let me add to this, I wish we could have seen the ministers who actually work on these issues here in the room today, and also the regional representatives who are urgently needed to network in these issues. And actually, I really hope that next time we can work together with the region and the respective ministers on that issues here in Pristina together. At least this is a clear priority for the European Union, and that is why we have created the European Green Deal. The Western Balkan countries have signed the Green Agenda. European Green Deal is the new growth strategy for the EU. It aims at a modern, resource-efficient and competitive economy where there are no net emissions of greenhouse gases in 2050, and where economic growth is decoupled from resources use. It also aims to protect, conserve, and enhance the EU's natural capital, and to protect health and well-being of citizens from environmental-related risks and impacts. Cross-cutting is indeed one of the main features of the Green New Deal, as its effective implementation will also rely on the mainstreaming of climate and environmental priorities within the multidisciplinary range of EU policies and geographic strategies. The European Green Deal states, I quote, "The ecological transition for Europe can only be fully effective if the EU's immediate neighborhood also takes effective action." Indeed, without the full integration of the Western Balkans in our energy transition plans, all of it would be in vain. Pollution knows no border, and coal plants kill EU citizens too. That is why it is in our common interest to see the Balkans green and sustainable. One of the main steps on that pathway is the energy transition. In the times of the Russian war against Ukraine, which is clearly a war against renewables and for fossil fuels, Europe has realized that it is definitely needs to be energy independent and self-reliant. We need to see that here in Kosovo too.
as well as across the region. And knowing, some of you have seen that I've been to Belgrade, and that was one of my issues talking to President Vučić too, just to let you know. I am on this topic everywhere while I talk to people here in the region. It is time to finally come up with a long-awaited energy strategy. It's mentioned here in this paragraph, but nobody has seen anything of their energy strategy so far. I hope we will find out more about that soon, which hopefully will pave the way for decarbonization of Kosovo's energy mix and open the door for more renewables. We need to think in the longer perspective and realize that the coal not only kills the citizens, but also will kill the economy once the carbon border adjustment mechanism enters into force. Therefore, we would like to encourage and remind the Kosovo government to seize the momentum and direct its efforts at presenting and implementing the energy strategy that will be compatible with the European Green Deal, Paris Agreement, and the UN Sustainable Development Goals. The Green Agenda for the Western Balkans, as well as the Economic and Investment Plan, serve precisely for that, to help you make your homes more energy efficient, waste management better, and pollution reduced to the normal level. I invite you all, once again, to use the Green Agenda funds, as it will be a new factor of growth for the region, turning sustainable and resilient challenges into economic opportunities. Thank you for your attention. Zonja von Kramon, ju falenderojmë përzemërsisht për prezencën tuaj sot dhe aq më tepër për mbështetjen e vazhdueshme dhe të pakurrësyer ndaj javës për zhvillim të qëndrueshëm në Kosovë. Institucioni juaj do të mbetet për herë miku dhe bashkëpunëtori ynë më i afërt. Pas mysafirës sonë speciale, kam kënaqësinë tani të ftoj për një fjalë rasti zëvendës kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotrin Bislimi, i cili pavarësisht agjendës së ngjeshur ka ndarë disa minuta sot për ne. E nderuara zonja von Kramon, të nderuar përfaqësues të vendeve të Ballkanit Perëndimor, të institucioneve, të shoqërisë civile dhe të nderuar pjesëmarrës. Zonja von Kramon na tregoi në fillim për përshtypjet që i krijoi një personi që është i ndërgjegjshëm ndaj ambientit sa herë që vjen në Kosovë. Ndotja ambientit nga Kosova A dhe B, problemet që i kemi me menaxhimin e mbeturinave, me menaxhimin e ujrave të zeza, menaxhimin e mbeturinave të rrezikshme, menaxhimin e pellgjeve ujore e të tjera. Dhe me që ne duhet të pajtohemi me çdo konstatim në këtë drejtim, atëherë më mbetet mua që në fjalimin tim që është bukur i mërzitshëm, të tregoj atë që qeveria e Kosovës është duke bërë dhe do të bëjë në mënyrë që kjo përshtypje të mos na vije në vitet e ardhshme kur edhe qytetarët e Kosovës, por edhe mysafirët e tjerë dalin rrugëve të Prishtinës dhe qyteteve të tjera. Por me lëni që të filloj me një falënderim për organizatorët e edicionit 5 të javës për zhvillim të qëndrueshëm në nivel rajonal. Këto organizime janë të një rëndësie të veçantë për të ndihmuar vendet tona që të përgatitemi për perspektivën evropiane, duke siguruar njëkohësisht zhvillim të qëndrueshëm për qytetarët tonë. Jam i kënaqur që konferenca sotme zhvillohet në Kosovë, pasi Republika e Kosovës është interesuar të jetë shembull në zbatimin e agjendës së gjelbër për Ballkanin Perëndimor. Në nivel nacional, agjenda e gjelbër për Ballkanin Perëndimor është të reflektuar në kuadër të agjendës së reformave evropiane, por dhe planit kombëtar të zbatimit të marrëveshjes së stabilizim asociimit dhe diskutohet në vazhdimsi në kuadër të strukturave të përbashkëta të MSA-s me Komisionin Evropian në takimet e rregullta të nën komiteteve sektoriale. Vlen të theksohet që kjo agjendë po përkthehet në kuadër të strategjive të ndryshme sektoriale ku po integrohen masat konkrete për të kontribuar në një zhvillim të qëndrueshëm. Që nga konferenca vitit të kaluar, ne si ekzekutiv kemi avancuar kornizën ligjore duke miratuar projekt ligjin për mbrojtjen e ajrit nga ndotja,
projektligjin për parandalimin e integruar të kontrollit të ndotjes, projektligjin për mbeturinat, projektligjin për bujqësi dhe zhvillim rural, projektligjin për ushqimin, projektligjin për pyjet, ligjin për tregtinë e derivateve të naftës dhe lëndëve djegëse dhe një numër të konsiderueshëm të legjislacionit sekondar mbi eficiencën e energjisë dhe mbrojtjen e mjedisit, si dhe ligjet e tjera që kontribuojnë në këtë drejtim. Sa i përket kornizës së politikave, kemi avancuar në miratimin e disa koncept dokumenteve me rëndësi, si atë për burimet e ripërtërishme të energjisë, për vlerësimin strategjik mjedisor për tokën bujqësore, strategjinë e integruar për menaxhimin e mbeturinave bazuar në parimet e ekonomisë qarkore, strategjinë për bujqësi dhe zhvillim rural 2022-2028, e cila synon modernizimin dhe ristrukturimin e sektorit të bujqësisë dhe sektorit agroindustrial në Kosovë, strategjinë për zhvillimin e sektorit të pulltarisë 2022-2030, se dhe planin e veprimit për parandalimin e prerjeve të ilegale. Njëherët, si ekzekutiv, jemi siguruar që strategjia e energjisë të synojë përmirësimin e qëndrueshmërisë dhe sigurisë së sistemit elektroenergjetik, të parashet dekarbonizimin dhe promovimin e energjisë së ripërtërishme, rritjen e eficiencës së energjisë dhe forcimin e bashkëpunimit rajonal dhe funksionimin e tregut energjetik. Momentalisht jemi duke punuar në draftimin e strategjisë për mbrojtjen e mjedisit dhe zhvillim të qëndrueshëm 2022-2030, që synon ruajtjen e mjedisit, ajrit, biodiversitetit dhe kjo strategji pritet të finalizohet deri në fund të vitit 2022. Gjithashtu, paralelisht me përcaktimin e objektivave strategjike, institucionet janë duke punuar në hartimin e një programi dhe plani për mbrojtjen e konsumatorëve në nevojë, në mënyrë që të adresojmë edhe sfidat sociale të vendit. Megjithatë, mbetet të theksohet që zbatimi në praktikë është sfidues dhe i duhet kohë për të bëjë prekshëm nga ana e qytetarëve. Dhe ky është fokusi të cilin e ka qeveria jonë. Fuqizimin e mekanizmave të cilët sigurojnë rritjen e nivelit të zbatimit të legjislacionit dhe politikave përmes transparencës dhe gjithëpërfshirjes në proceset vendimarrëse. Në këtë kontekst, fuqizimi i inspektorëve është prioritet i rëndësisë së veçantë. Vitin e kaluar është realizuar transferi i kompetencave të inspektorëve të sigurisë së ushqimit nga niveli lokal në nivelin qendror, me qëllim të përmirësimit të zinxhirit kontrollues të sigurisë ushqimore. Në bashkëpunim me donatorë të ndryshëm, jemi duke rritur kapacitetet e inspektorëve të ndryshëm për zbatimin e legjislacionit në fushën e menaxhimit të mbeturinave, mbrojtjen e ujrave, mbrojtjen e natyrës, sigurinë ushqimore dhe fushave tjera që ndërlidhen me këtë. Në praktikë, qeveria po punon vazhdimisht për të siguruar që korniza ligjore e menaxhimit të mbeturinave dhe ekonomisë qarkore të jetë në përputhje me legjislacionin dhe politikat e Bashkimit Evropian. Në nivel lokal, po promovojmë bashkëpunimin ndërkomunal si një qasje integruar e menaxhimit të mbeturinave dhe ekonomisë qarkore. Institucionet tona, bashkërisht me donator, kanë punuar dhe po punojnë në rritjen e kapaciteteve të komunave dhe sektorit privat në fushën e menaxhimit dhe riciklimit të mbeturinave, bazuar në performancën e tyre në përmirësimin e ofrimit të shërbimeve, qëndrueshmërinë financiare, e cila reflektohet pastaj në eliminimin e mbi 1000 deponimeve ilegale. Deri më tani është investuar në masë të konsiderueshme në eficiencën e energjisë në sektorin publik në nivel lokal dhe qendror. Me qras në fondin e Kosovës për eficiencë të energjisë kanë aplikuar 24 komuna me mbi 180 projekte që janë në faza të ndryshme të implementimit, rezultatet e cilave pritet të kenë një kontribut të dukshëm. Gjatë vitit 2021 në nivel qendror janë përfshirë 29 ndërtesa publike me mbi 4.2 milion euro në vlerë, dhe ky numër i ndërtesave do të renovohen dhe planifikohet të rritet edhe për 14 gjatë vitit 2022. Aktualisht, institucionet tona janë duke punuar për të siguruar një mekanizëm për mbështetjen e sektorit rezidencial për investimet në masat e eficiencës së energjisë. Gjithashtu është punuar në rritjen e kapaciteteve të reja gjeneruese nga burimet e ripërtërishme të energjisë. Gjatë vitit që lëm pas, janë ndërtuar dhe janë vënë në funksionon 3 gjeneratorë me erë me kapacitet të instaluar 104 MW dhe 6 hidrocentrale të vogla me kapacitet të instaluar 19 MW. Në kuadër të programit të asistencës financiare, sapo kemi nënshkruar marrëveshjen kornizë për IPA 3, e cila na lejon në qasjen e fondet të BE-s për periudhën 2021-2027.
Presin që shumë shpejt të ratifikojmë këtë në kuvend dhe të konkludojmë marrëveshje specifike financiare për programet vjetore 2021 dhe 2022 dhe me tutje. Pastaj qeveria e Kosovës synon që shumica fondeve të IPA-s të orientohen në projekte konkrete të matshme kryesisht në infrastrukturë e zhvillim ekonomik, ku projektet e lidhura me agjendën e Gjelbër do të kenë prioritet absolut. Për këtë qëllim në kuadër të IPA 2021 dhe 2022 tashmë veç janë planifikuar 58 milion euro fonde të BE-s për agjendën e Gjelbërt, ku do të financohet menaxhimi integruar i mbeturinave dhe ekonomia qarkore, trajtimi i ujrave të zeza për kryeqytetin dhe eficienca e energjisë. Jemi në proces të aplikimit për IPA 2023 me 20 milion euro për magazinimin e përkohshëm të mbeturinave të rrezikshme. Po ashtu gjatë vitit do të aplikojmë edhe për 45 milion euro grante në kuadër të thirrjes për raundin e 7 të granteve investuese të kornizës investuese të Ballkanit Perëndimor për 2 projekte të cilat do të realizohen në bashkëpunim me Bankën Gjermane për Zhvillim, edhe atë për gjeneratorin fotovoltaik diellor dhe për ngrohjen qendrore diellore. Në fund, më lani të theksoj që zbatimi i agjendës së Gjelbër për Ballkanin Perëndimor është prioritet, i cili avancon përpjekjet tona të përbashkëta për zhvillim të qëndrueshëm në nivel rajonal. Konkretisht, viti që lën pas ishte i suksesshëm në funksionimin e bashkimit të tregut energjetik të Kosovës me Shqipërinë. Prandaj shembull të tillë të bashkëpunimit duhet në vazhdimsi të zgjerohen. Për ne, bashkëpunimi rajonal ka rëndësi të veçantë në avancimin e vendeve tona në procesin e integrimit evropian, zhvillimit të qëndrueshëm dhe rritjes së mirëqenies së qytetarëve të Ballkanit Perëndimor. Ju faleminderit tani për vëmendjen. Ju faleminderit zëvendës kryeministër zotri Bislimi për fjalën dhe mesazhin në emër të qeverisë. Ne shpresojmë që nga diskutimet tona dhe të gjeturat të jemi në krahun e qeverisë dhe të shtyhen përpara çështje që garantojnë stabilitet ekonomik, zhvillim të denjë dhe të mirëfillt social së bashku me një qëndrueshmëri mjedisore. Duke synuar inkurajimin dhe avancimin e dialogut mes aktorëve vendor dhe ndërkombëtar në çështjet e agjendës së Gjelbër, ne do të mbajmë 3 ditë të mbushura me panele diskutuese. E tillë është edhe dita e sotme, andaj pa humbur më shumë kohë, unë do të ftoja që panelistët tanë të parë të vinë të zënë vendet e tyre. Ditën e fillojmë me temën mbi pakon e energjisë së Gjelbër, ku bashkërisht me panelistët do të identifikojmë mundësitë legjislative dhe implementuese që kjo pako ofron për Kosovën. Duke konsideruar rolin e tyre kundrejt kësaj çështje, panelistët tanë janë përzgjedhur me shumë kujdes. Mbi temën e pakos së energjisë së pastër do të bisedojmë virtualisht me Dirk Bushle, zëvendës drejtor në sekretariatin e komunitetit të energjisë, Ymer Feyzullahun, kryesues i bordit të zyrës rregullatorit të energjisë, Eliza Hoxhën, deputete në Parlamentin e Kosovës, ndërsa panelin drejton Dardana Bazi, drejtori i programit për zhvillim të qëndrueshëm në INDEP. Unë ju uroj një diskutim produktiv dhe shumë të këndshëm. Përshëndetje për gjithë, edhe një herë falenderoj zëvendës kryeministrin Bislimi dhe zonjën Von Kramon për kohën që kanë ndarë të jenë në pjesën hyrëse të ditës së sotme. Është një hyrje e shkëlqyer të dëgjojmë se si edhe qeveria e Kosovës tashmë e ka në prioritetet e saj ndryshimin e pakos legjislative, ndryshimin le të themi në përgjithësi të kursit të politikave në atë mënyrë që zhvillimi qëndrueshëm të jetë prioritar. Unë po shoh që zoti Bushle tashmë na është bashkangjitur online. Jam shumë i lumtur që në diskutimin e sotëm kam gjithashtu në panel zonin Eliza Hoxha, deputete në Kuvendin e Kosovës, si dhe zotin Ymer Feyzullahu, që është kryesues i bordit të zyrës të rregullatorit për energji. Sot do të diskutojmë për detyrat tona të shtëpisë në një mënyrë ose tjetrën, do të diskutojmë për atë se si pakoja e re legjislative e miratuar në nëntor të vitit 2021 në kuadër të traktatit të komunitetit të energjisë, pakoja e energjisë, pakoja e pastër e energjisë dhe politikave të energjisë është miratuar në nivel të komunitetit të energjisë dhe se si kjo pako tashmë duhet të transpozohet në legjislacionin tonë të brendshëm,
cilat do t'jenë mundësit që kjo, le të themi, ky grumbull i ri i legjislacionit do të sjell në atë mënyrë që edhe të përmirësojmë disa prej mangësive që i kemi në bazën aktuale ligjore, edhe t'i përkthejmë mësimet që i kemi marrë nga zbatimi i pakos aktuale të legjislacionit në fushën e energjisë, por edhe ta përgatisim Kosovën për këtë 10 vjeçarin e ardhshëm, i cili do të jetë me shpresën transformues në kuptimin edhe të sistemit energjetik, edhe të rritjes së mirëqenies e kualitetit të jetës së qytetarëve në atë mënyrë që edhe zonja Kramon në vizitat e ardhshme të gjejë një Kosovë ndryshe në kuptim të mbrojtjes së mjedisit, një Kosovë ndryshe në kuptim të strukturës, prej se si e prodhojmë energjinë elektrike, si e konsumojmë atë dhe proceseve të tjera të menaxhimit të saj. Unë pa humbur kohë do t'i jepja fjalën fillestare zëvendës drejtorit të sekretariatit të Komunitetit të Energjisë, zotit Dirk Byshlje, për një pamje të parë të pakos së re të legjislacionit, se si do t'jetë dhe se cilat do t'jenë mundësitë që kjo pako do të ofrojë për vendet e Ballkanit Perëndimor. Mr. Byshlje, I will give the floor to you for a first overview of the clean energy package and what are the opportunities that will bring for the countries of the Western Balkans and in particular for Kosovo. I hope you hear us and the floor is yours. Thanks a lot and good morning everybody. I hope you can hear me well. I will be very pleased to introduce this topic of the clean energy package. It is something I think which has been referred to in this morning's opening speeches, an important element, that package of the energy transition that Kosovo is engaging in as much as all other European countries. And it is a very timely discussion here because the clean energy package is actually something that I'm not only working on here today, that's the reason why I'm in Vienna and not with you in Pristina, but also which is about to be transposed. So that means it is about to take legal effect in Kosovo as well. And as any set of rules, especially an as big set of rules as the clean energy package, it is definitely meant to, and it will make an impact. So rather than running you through the clean energy package, because I think in the framework of the conference of this important event and the entire week, it is probably more important to put this into the context of the energy transition rather than going article by article with you through a huge set of EU rules. I would like to look at it from 3 different agendas. And the clean energy package has an important role to play from all 3 perspectives. The first one is the EU agenda. That's essentially where the clean energy package comes from. It is a piece or a set of pieces of EU legislation. It was adopted in the European Union back in 2018, 2019. So even before the Green Deal, and it reacts to some events which have taken place and some developments, some evolution which have taken place since the 3rd energy package, a package that Kosovo knows well because it has very successfully implemented it, including, for instance, the opening of the market, the unbundling of the system operators, etc., etc. However, since that rather market structure focused package was introduced in the European Union, a lot of things have happened. We are in the era before the Green Deal in the EU, but already then you could see that energy policy and energy law was more than just deciding and reorganizing the market structure. And in particular, there's a trend which is already taking place and which has culminated in a lot of uptake of new renewable sources, a trend of greening the energy sector, which evidently also goes far beyond and before the Green Deal. This is a trend which has been supported by a lot of subsidies. You may remember that in Kosovo because it's still essentially the system that is in place in Kosovo right now to support renewables.
that was a very successful one. You can argue whether it was the most efficient one, but it resulted in not only more and more renewables to be on the grid, so to be part of our energy systems in Western Europe or in Central and Western Europe, but it also brought new players onto the market, and that's individuals. You know, unlike the third energy package, which was essentially focusing on companies, on corporate governance issues, on the role of market player and the role of markets, the clean energy package had to take one important step forward, and that is to take account of the role of you and me as customers, as consumers, but also as producers of energy. Think of all the rooftop solar PVs and other ways of electrifying and heating our homes. All of a sudden, energy became more decentralized, energy became cleaner. The role of individuals was not just a passive recipient of energy, but was to become a market player. So that is probably, together with the integration of renewable energy into the system, the main rationale why we needed to have a clean energy package in the European Union. And it is timely, as I said in the beginning, to repeat this paradigm shift or this major step forwards now in the energy community, and in particular in Kosovo, because sometimes developments take a little bit longer to be replicated or to be also reflected in the Western Balkans, but definitely now is the time where we can close this gap, and that's why it was important that in December 2021, so only 6 months ago, the Ministerial Council of the Energy Community decided to incorporate, to transpose, to export, if you want, the clean energy package also to the Western Balkans, to Kosovo, and that's where we stand right now. And that's the second of the agendas, or that's the second of the meanings that the clean energy package has in the context of our discussion today and this week, and that's what does it mean for the energy community. For the European Union, we just discussed, it was a paradigm shift, a step forward out of the pure market organization legislation towards a package of legislation where renewables play a greater role, where flexibility of renewables plays a greater role, and where individuals also take center stage. Now that's something we are about to replicate and incorporate it in the energy community. It means that we do it in 2 steps. 3 steps, maybe even. We have, as I said, in December, late November, early December, the Ministerial Council adopted a set of legislation, of acquis communautaire, as we say, which includes, for instance, a new Renewables Directive, a new Energy Efficiency Directive, governance regulation, but also the Electricity Directive and what we call the Risk Preparedness Regulation, so security of supply in the electricity sector. Those made, through the energy community, their way to Kosovo, and a follow-up package is about to be adopted now this year in December again by the same Ministerial Council, which is or comprises the electricity regulation, which comprises a set of network codes and guidelines. Sounds very technical, is very technical, but essentially is an important complement to this green aspect of the clean energy package in making sure that the regional and actually also the European power market, the electricity market, is being integrated in line with what has been happening in the European Union already for quite some time. So once more, the clean energy package has to fulfill, or is expected to fulfill, in the context of the energy community for Kosovo, a number of important objectives. One is evidently
decarbonization. One is promoting renewables and also promoting the role of the prosumer, the individual that consumes but also may produce at the same time. In this sense, the clean energy package is part of the energy community decarbonization roadmap, another document, a strategic document that has been adopted last year, which makes reference to the Sofia Declaration, so makes reference to the 2050 net zero target and objective, which also includes a number of steps towards reaching that target, and the clean energy package is one. Another step on which we are already actively working as well is the preparation for countries in the Western Balkans or energy community countries more generally, including Kosovo, evidently, to join the European emissions trading scheme. That may be relatively far on the horizon, but it is on the horizon, so that's a reality towards which we are working. Clean energy package is an important supporter also in that respect. So we have the decarbonization aspects of that package, but we also, and that's very important, I know that our focus this week is on decarbonization, is on energy transition towards more renewables and out of coal, which I don't want to dilute in any way, but I want to add an important element which is covered by the clean energy package in the energy community, and that is this regional integration. So the clean energy package, to wrap that up, is in the energy community a part of our decarbonization roadmap. It is the missing piece of legislation or pieces of legislation which will have to ensure that one of the key objectives of the energy community finally comes true: regional power market integration, market coupling, as it is called in European terms. And also it has to integrate renewables into that regional power system. That is important from several aspects. Some of them have already been covered in the European Union. More renewables requires more flexibility. The clean energy package is the set of legislation which is about to take care of that. Market coupling and the making most efficient use of interconnectors of our regional infrastructure will be a big boost and supporter also for decarbonization. That's why I mention it, and that's why the technical side of the clean energy package is so important. Without Kosovo not only being physically integrated, but also being integrated in a way that couples and integrates markets essentially, and not only with its neighbor Albania, but with the entire region and with the entire European system, will allow a completely different strategic thinking for and inside Kosovo, and will allow more flexibility, will allow more security of supply of volatile or in a system based on volatile renewables. That is very important. Also, Mrs. von Grammon mentioned the CBAM, the Carbon Border Adjustment Mechanism, which is about to be adopted in the European Union. Market coupling, and hence the clean energy package is one of the preconditions, not the only one, but one of the preconditions to exempt countries like Kosovo from this sort of Damocles, if I may call it that way, that is hanging over the energy community contracting parties. Now, the third reason and the third agenda for which the clean energy package matters is evidently Kosovo itself. So is why, or is we're entering into the topic why Kosovo should use and what kind of benefits it has from this use the clean energy package as an enabler, as a support to its own energy transition, and that I think goes way beyond the formalities. Evidently, that's just a legal technique. Every piece of European law
incorporated through the energy community, like the clean energy package, has to be transposed, and we have been discussing this with colleagues in Kosovo very intensively on who does what and by when. I have been in Kosovo not long ago with very good discussions on that as well. But it goes evidently beyond the formal process of transforming European legislation in national legislation. Making best use of the clean energy package is indeed an exercise which would go way beyond a copy-paste of European law. We have, as Energy Community Secretariat, we are very much involved not only in coordinating but also in drafting certain pieces of legislation. For instance, we are right now drafting a new Renewables Law for Kosovo. And I encourage my colleagues who are working on that to not just copy-paste the directive into a piece of legislation in order to be able to tick the boxes and say compliant, compliant, compliant. It must be a law for and in Kosovo. So a law that reflects the reality and that helps Kosovo not just as a standard European country, but in its specific situation to increase its share of renewables in the most cost-efficient way. And the same goes for all the other pieces of legislation as well. And in this respect, the clean energy package in Kosovo can indeed be part of the answer to some of the most burning questions of our times and some of the most burning questions in the context of the energy transition. The first of which is the modernization. We know that the coal-fired power plants in Kosovo are reaching the end of their lifetime. Maybe they're already beyond some of them. They're also subject to what we call in the energy community the large combustion plants directive. So they have an inbuilt phase-out date, and any modernization that is urgent, that has to take place now, needs to be a green modernization. The clean energy package can be a template supporting that. The second challenge is evidently the energy price surge, and again, making customers, Mr. Bushle, I'm going to have to ask you to go a little bit faster. I will. I'm just about to end, actually. Thank you. So that is the second challenge, which also played a great role in our discussions with the Kosovo counterparts, the government and other institutions, how to react best to the price surge. The clean energy package can support this by putting or empowering individuals. And finally, also the flip side of the decarbonization agenda, that's the resilience of Kosovo, where we have to strike a good balance between being able to take care of the energy demand in the country, but not striving for autarky, not engaging in false dreams of being autonomous. That just simply doesn't exist. But being an integrated part of a region and an integrated part of a Europe under the Green Deal. And against all of this, I believe the clean energy package is more than just a huge set of legislation. It is a tool that helps Kosovo catch up and to transform. Thanks a lot. Thank you, Deputy Director Bushle. Faleminderit shumë. Jam I kënaqur që kemi një pjesëmarrje të shumë aktorëve të rëndësishëm që I shoh në sallë sot, gjithashtu një pjesëmarrje të mediave dhe do të ftoja edhe qytetarët të cilët janë duke na ndjekur në transmetimin e drejtë për drejtë që të paraqiten dhe të jenë pjesë edhe ata e diskutimit përmes pyetjeve dhe komenteve të tyre, por gjithashtu edhe pjesëmarrësve në sallë që kurdo që kanë ndonjë pyetje për diskutuesit apo duan të shtrojnë ndonjë çështje e cila mund të mos jetë përmendur apo kanë ndonjë opinion ndryshe, lirisht me ngritje të dorës le të kërkojnë fjalën dhe unë do të sigurohem që bashkë me ekipin teknik të ofrojmë një mikrofon në mënyrë që të bëjnë pyetjen apo komentin e tyre.
Tani do t'i jepja fjalën deputetës zonjës Eliza Hoxha. E kemi parë një kuvend mjaft aktiv në kohët e fundit në sektorin e energjisë. Gjithashtu dua t'ju pyes se si e shihni rolin e kuvendit si le të themi autoriteti që jap burin e fundit në transpozimin e legjislacionit në gjithë këtë procesin e transpozimit, dhe se si mendoni që mund të bëhet dhe mund të punohet në atë mënyrë që ky proces të jetë sa më gjithëpërfshirës për të gjithë. Faleminderit, fillimisht përshëndetje për gjithë. Jam shumë e nderuar të jem pjesë e një organizimi të tillë që ngre përpara nevojat që i kemi, sfidat që i kemi dhe presionet që na vinë edhe nga jashtë, por edhe mundësitë që mund të na vinë për ta rikuperu veten tonë në procesin e prodhimit të energjisë, konsumit dhe sfidave tjera që i kemi përpara. Po çështja e energjisë normalisht as nuk ka nisur sot, as nuk mund të mbarojë nesër. Ne si Kosovë kemi pasur edhe idetë dhe platforma tona se si e kemi menduar, domethënë sidomos nga pas lufta, paçka që edhe ato studime që janë bërë të fizibilitetit jo gjithmonë kanë hyrë në përdorim, ose kur kanë hyrë në përdorim, kanë hyrë në përdorim në një kohë tjetër kur rrethonat mjedisore, dinamikat e zhvillimit ekonomik, por edhe dinamikat politike kanë ndryshuar. Dhe në këtë proces, kuvendi besoj që edhe dikur ka bërë punën e vet, paçka që unë nuk kam një memorje të tillë sepse jam e re në kuvendin e Kosovës, por që kujtoj që nga mandati i kaluar është përmendur plani i veprimit për energji dhe klim, qysh në fillim të mandatit të shtatë, por që nuk ka ardhur asnjëherë në kuvend dhe arsyet nuk i di. Tani kam kuptuar që është lënë anash për shkak që duhet të bëhet strategjia e re për energjinë dhe pastaj që plani kombëtar që në fakt do të jetë plani veprimit dhe i tregon saktësisht hapat që duhet ndërmirën kuptim afat shkurt, afat mesëm për të realizuar objektivat e strategjisë. Besoj që do të vinë të dyja si paketë që ne pastaj t'i shohim. Si kuvend nuk kemi shumë njohuri, me të thonë drejtën se çka ka ndodhur në procesin e hartimit as të planit e as të strategjisë, por që besoj që në një momentum të tillë çfarë janë parametrat numerik në kuvend në raport të mazhorancës dhe opozitës, nuk ka asnjë barierë që këto procese të ecin përpara, domethënë kjo është një pasqyrë që nuk ka qenë ndonjëherë më parë, dhe unë çka do dëshiroja në fakt duke pasur vëmendje të jashtëzakonshme domethënë në këtë sektor dhe jo vetëm, sepse do të ndalen pak edhe te aspekti i zhvillimit hapësinor që prek gjitha politikat e zhvillimit, do doja që të kishte një debat më të sinqert dhe më të hapur, kushtimisht ta them, edhe për ne në parlament, por edhe me aktorët e tjerë që janë të implikuar, domethënë, në këto procese. Pse? Sepse ne jemi dëshmitar, edhe si shoqëri civile, edhe si qytetar, por edhe si politikbërës, që debati mbi energjinë asnjëherë nuk ka qenë i arsyes. Ka qenë më shumë destruktiv se sa konstruktiv, dhe prandaj gjendemi në rrethonat ku gjendemi, në një momentum kur edhe investimet që janë dashur të bëhen dikur në sektorin e energjisë janë stopuar për arsye të ndryshme që nuk dua të ndalem, dhe që sot pastaj unë do dëshiroja të di se investimet e reja dhe zhvillimet e reja në kuptimin e strategjisë që do na vije, a do jem përsëri në ato projekte që janë stopuar dikur, a do jem për një mend në të orientuara në energjinë e ripërtërishme dhe në energjinë e gjelbërt. Prandaj kjo është sfida që do ta kemi, besoj, kur këto dokumente do të vinë në kuvend, dhe do të kemi, besoj, debat të gjatë dhe të gjerë. Nëse dëshirojmë si Kosovë që të kemi një të ardhme të qëndrueshme dhe objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm t'i përfshim jo vetëm në sektorin e energjisë, po në gjithë sektorët që prekin ato në kuptimin e mirë të fjalës, mendoj që sinqerisht një debat më i sinqert, më racional dhe më dashamirës në kuptimin politik duhet të ndodhë. Dhe normalisht ai duhet të ndodhë dhe të nxitet nga mazhoranca, sepse ata e kanë vendimarrjen, ne nuk e kemi, ne mund të bëjmë opozitën ose kërkuesin e llogaridhënies për proceset që mendojmë që nuk janë në rregull, por aty përfundon mandati ynë. Çka mund të bëjmë tutje është mund nisim nisma të reja ligjore që u përmendën këtu, që tani veç janë obligative me që jemi nënshkrues të traktatit e energjisë dhe dokumenteve tjera që lidhen me agjendën e gjelbërt, dhe që janë mandatore, domethënë, për Kosovën që t'jemi pjesë e barabartë, domethënë, në këto procese. Ajo që mendoj që e privon Kosovën në një farë forme është që ne, edhe duke mos qenë pjesë e BE-s,
parimisht, por praktikisht krejt politikat e BE-s mundohemi që nga pas lufta të integrojmë në krejt aspektin e paketës ligjore dhe ato ndryshojmë pastaj në raportet të caktuara. Neve na shtohen pastaj edhe në aspekt liberalizimit vizave çështje shtesë, sikur tani edhe besoj edhe këto çështjet e aki komunitar që lidhen me energjinë pastaj, që neve këto ti plotësojmë që të jemi pjesë pastaj e proceseve të tjera që na bëjnë të barabartë në këtë tregun edhe të shkëmbimeve, por edhe të marrëdhënieve zhvillimore dhe kontraktuale, por që në fakt Kosova obligohet në kuptim të përgjithshëm t'i përfshi këto politika në aspektin e vet ligjvënës, por kur vjen puna tek zbatueshmëria, ne duke mos qenë pjesë e BE-s dhe shumë mekanizmave të BE-s, privohemi nga investime të shumta ose nga fonde që mund të jenë para të pakthyeshme, siç ka ndodhur për shembull në vendet e tjera të Ballkanit, Slovenia, Kroacia, ku është investuar jashtëzakonisht shumë, jo vetëm në aspektin e energjisë, por edhe në aspektin e termikës, sepse këto nuk mund t'i shohim si të ndara. Dhe kur jemi këtu, pastaj ne çfarëdo që flasim për zhvillimet në Kosovë, që kapin amplituda të larta zhvillimore në sektorin e ndërtimit, atëherë duhet i prekim ligjet e ndërtimit, duhet prekim edhe çështje tjera që lidhen me pranimin teknik të ndërtesave që asnjëherë nuk është bërë në Kosovë pas luftës, dhe ne edhe në aspektin e legalitetit të ngrohjes atyre ndërtesave që të gjitha bëhen me energji elektrike, sepse ideja ka qenë që të mos kemi aspektet e tjera të ngrohjes që mos të dëmtohet mjedisi. Prandaj gjitha këto janë të lidhura dhe unë gjithë aspektin e spektrumit të madh të obligimeve që na vijnë nga sektori i energjisë e shoh si pjesë përbërëse të një dokumenti edhe më të madh dhe më të rëndësishëm që është për Kosovën, që është plani hapësinor i Kosovës, i cili përcakton gjitha dinamikat zhvillimore në Kosovë, duke u bazuar fillimisht në resurset e brendshme që i ka Kosova, në mungesat e atyre resurseve të caktuara që mund t'i ketë dhe që pastaj ndërvaret nga regioni ose nga Evropa, në kapacitetet njerëzore që mund t'i ketë ato që duhet t'i zhvilloj tutje edhe në këtë sektor normalisht, dhe pastaj gjithë spektrumi i kësaj strategjie ose veprimit që duhet bëhet në sektorin e energjisë të jeti integruar, sepse ne këto projekte zhvillimore qofshin me rrymë, me thëngjell që ta shohim se si e kanë menduar strategji, qofshin me erë, qofshin solare e qofshin hidrocentrale, ato janë të vendosura diku në hapësirën kosovare. Dhe nëse nuk ka një dokument që i mbërthen të gjitha këto politika dhe i shes si totalitet, ne do të mbesim kështu parcialisht, domethënë duke mos komunikuar me sektorët e tjerë, dhe kjo ka ndodhur. Këtu mund ta përmend për shembull aspektin e zhvillimit të hidroenergjisë. E kujtoj në momentin e nënshkrimit të traktatit, Kosova ka qenë detyruar që 20% domethënë t'i ketë nga energjitë e ripërtërishme, dhe e kujtoj që në atë kohë investimet në energjinë solare dhe me erë kanë qenë të jashtëzakonisht të mëdha dhe të papërballueshme për kapacitetet investive vendore. Dhe gjithë zhvillimi që është bërë pastaj me një farë dinamike më të shtuar ka qenë në sektorin e hidroenergjisë, duke e shfrytzuar një dokument fizibiliteti që i ka qenë i kohës 2007-s, nëse nuk gaboj, i Ministrisë së Energjisë dhe Minerave në atë kohë, që është studimi asaj kohe dhe që nuk përkon me aspektet klimaterike që i kemi sot, domethënë që janë jashtëzakonisht tjera me atë kohë, dhe pastaj duke mos funksionuar hallkat e tjera të menaxhimit, të kontrollit, domethënë aspektin e rrjedhës minimale ekologjike që duhet bëret nga Dikasteri i Ministrisë së Planifikimit dhe Mjedisit dhe Autoriteti i Pellgjeve Ujore, ne pastaj kemi problematika të tilla që janë kanë ardhur në shprehje nga qytetarët, nga aktorët e tjerë të shoqërisë civile, sepse po mbesin lumenjt pa ujë. Domethënë hallkat nuk kanë punuar. Prandaj ne duhet të shohim investimet në të gjitha sektorët që t'i përgatisi mirë bazën e të dhënave ta kemi të digitalizuar, sepse Kosova nuk e ka aspektin e informatave gjeografike, domethënë as në nivel komunal, tek e tuk mund ta kenë ndonjë komunë që e ka bërë, domethënë me dëshirë, por në nivel qendror ato informata nuk vijnë të gjitha së bashku që ne pastaj të kemi mundësi t'i menaxhojmë dhe t'i kontrollojmë dhe t'i adresojmë zhvillimet dhe ndryshimet në hapësirë. Kur jemi këtu, unë vazhdoj të besoj që ne si opozitë edhe kur po ngrehim iniciativa ligjore që mund të bëhen me 6 deputet, zakonisht nuk na kalojnë në kuvend për shkak të numrave, andaj kisha bë thirrje mazhorancës, ne do ta përkrahim paketën ligjore që duhet të bëhet e re ose të harmonizohet me direktivat e reja që vijnë nga obligimet nga BE-ja,
dhe thjesht të krijoj mundësi për një tardhje më të qëndrueshme jo për veten tonë, sa edhe për fëmijët, sepse duhet të mendojmë që këto resurse që i kemi, sado që i vëmi në shërbim tonin, të mos i harxojmë dhe t'i lëmë mundësi edhe gjeneratave të reja që të kenë një jetë të mirë dhe të qëndrueshme në Kosovë. Faleminderit shumë zonja Hoxha, e shtroj deputetja një çështje shumë të rëndësishme që ka të bëjnë me harmonizimin e prioriteteve, me faktin që dokumentet i kemi vetëm sektoriale zakonisht dhe nuk i kemi të integruara brenda një kornize të përgjithshme. Në hapjen e djeshme solemne të KSDW-s, Ministri Aris Vanolli premtoi që do ta kemi strategjinë në konsultim publik deri në fund të kësaj jave. Shpresoj që kjo do të ndodhë në mënyrë që të shohim se si kjo strategji do të integroj të gjitha politikat e vendit. E kemi pasur një prezantim javën e shkuar ne si shoqëri civile ku kemi parë që megjithatë edhe strategjia e energjisë mbetet sektoriale dhe sektoret për shembull të tregtisë dhe sektori industrisë kanë mbetur të rregullohen nga ministritë e tjera, por sidoqoftë besoj që një pjesë e madhe e punës mund të bëhet kështu përmes këtyre diskutimeve në mënyrë që vërtet të ndikojmë që pastaj dokumente tjera, si për shembull plani kombëtar për energji dhe klimë dhe dokumente tjera të shërbejnë si dokumente kornizë për të harmonizuar politikat në sektorin e energjisë. Kemi kryesuesin e bordit të ZRE-s, zotin Fejzullahu, gjithashtu në panel. E di që keni qenë mjaft i zënë këtyre javëve të fundit me probleme që kanë pasur të bëjnë me çështjen e tarifave, mirë po dua t'ju pyes për kornizën e legjislacionit në fushën e energjisë dhe si e shehni ju rolin e rregullatorit qoftë në absorbimin e politikave të reja që vijnë nga niveli politik, qoftë në zbatimin e tyre pastaj në fazën e ardhshme. Në atë por faleminderit për ftesën, përshëndetjet për gjithë, në veçanti për zonjen Van Kramon dhe Der Bushle, për prezencën e tyre në këtë diskutim. Është kënaqësi të jem edhe panelist në këtë konferencë, duke pas parasysh thosh edhe mbështetjen e zonjës Van Kramon edhe sekretariatit këtë rast edhe Bushles për energjinë e gjelbërt. Mund me theksu që brenda 6 muajve zonja Van Kramon është 2 herë në Kosovë. Kjo do të thotë që ne kemi përkrajen edhe të sekretariatit, po edhe të Bashkimit Evropian në agjendën e gjelbërt. Unë ndoshta fillimisht po du me u përqendru te korniza aktuale e cila është në fuqi, edhe si me qenë se përmende sa i kemi kry detyrat e shtëpisë ne deri më tani, të pas parasysh pakon e tretë, apo si me thonë që ka të bëj me legislacionin fuqi, po edhe me kornizën ose rregullat që ndërlidhen në raport me legislacionin primar, këtë rast edhe lidhur me energjinë e gjelbërt. Ju e dini që në kuadër të pakos tretë, një prej detyrave ka qenë edhe qëthurja, apo unbundling që quhet anglisht, edhe Kosova fatmisht me e para në regjion e ka përfundu këtë proces, ku është ndarë nga, si ka qenë vertikalisht e integruar në atë kohë keku, është ndarë kosti transmisioni, distribucioni dhe së fundi edhe furnizuesi në vitin 2015. Sa i përket kësaj pike, Kosova i ka përmbush në raport me pakon e tretë e energjisë, i ka përmbush detyrat e shtëpisë në raport me shturjen këtë rast ose unbundling. Për më tepër, se që dini edhe vitet fundit, edhe kosti është certifikuar si nga ana sekretariatit, sa i përket si transmision. Prandaj në këtë pikë Kosova qëndron deri më tani në raport me pakon e tretë është mirë. Si detyrë e dytë ka qenë edhe në kuadër të pakos tretë, është edhe qasja e palës tretë. Ne gjithë e dim që edhe në raport me implementimin e kodeve, edhe me mbështetjen e sekretariatit, Kosova sfundi ka arritur që edhe kodet që ndërlidhen me rrjetin, edhe që ndërlidhen me integrimin e burimeve të Ripërtërishme, i ka adaptuar në harmoni me pakon e tretë, dhe rregulla së fundi në vitin 2021, rregulla për transparencë ka filluar të implementohet pas nënshkrimit ose të marrëveshjes së kyçes me Ensorin dhe krijimit të bllokut rregullues me Shqipërinë, këtë rast si një blok i rregullues Kosovë-Shqipëri. Në kuadër të kësaj
Si detyre tretë, në kuadër të pakos tretë, ka qenë edhe tregu me shumicë. Ne fatmirësisht saj përket kornizës ligjore edhe këtë e kemi në vitin 2016, legjislacioni primar, ku ne kemi futur që është detyrimisht deregullimi ose, si me thonë, futja ose detyrimi që gjithë generatorë që tregtojnë me shumicë me dalë edhe me tregtu në tregun me shumicë. Kosova këtë obligim në raport me legjislacionin primar dhe sekondar e ka kryer, mirë po fatkeqësisht për shkak të një kontrate të privatizimit e cila ka ndodhur në vitin 2013, kjo pothuajse mbi 90% e energjisë është ende tregtohet me kontratë bilaterale për shkak të kësaj kontrate e për cilën ne konsiderojmë që sa më parë që duhet të rishikohet në mënyrë që të përmbushëm edhe çështjen që ka të bëjë me deregullimin e çmimeve shumicë ose edhe krijimin e një tregu me shumicë, në këtë rast edhe tregut Kosovës dhe Shqipërisë bashkarisht, e domosdoshmërisht edhe integrimin regional. Sa i përket tregut edhe me pakicë, si një prej hapave tutje që është obligative edhe për kornizën me pakon e tretë, kemi ngjecje për shkak të duhet të thënë troq e intervenimeve edhe nga politika, për shkak se siç e dini edhe pse regulatori ka pas një udhëzues për liberalizimin e tregut me pakicë në vitin 2017, për shkak të intervenimeve politike, implementimi e atij udhëzuesi është shtyr sa për informatën e publikut, vetëm 3 konsumatorë që janë të kyçur në nivelin 220 dhe 110 kV janë në tregun me pakicë, ndërsa gjithë konsumatorët tjerë, edhe se pas legjislacionit fuqi, gjithë konsumatorët që kanë qarkullim me tepër se 10 milion dhe me tepër se 50 punëtor, ata duhet të gjejnë vetë çmimet e energjisë me shumicë ose të gjejnë furnizuesin dhe të kalojnë në tregun konkurrues, fatkeqësisht për shkak të intervenimeve politike që kanë ndodhur kaluarën, ky udhëzues është mbet pa implementuar edhe siç e dini edhe një prej arsyeve pse Zoreja nuk është anëtare e ACER-it ka qenë sepse për shkak të këtyre intervenimeve politike që kanë ndodhur në vendimet rregullatore në të kaluarën edhe në këtë aspekt. Po ashtu, në një prej çështjeve që edhe në kuadër të tregut me shumicë, rregullatori e ka përmbushur sa i përket përcaktimit ose të kornizës për krijimin e nimove, në këtë rast edhe rregulla, po edhe është nominu kosti me qenë se është një parakusht për market coupling këtë rast me Shqipërinë. Mirë po, thash, deri me tani, edhe pse kemi bë hapat mëdha sa përket krijimit të bursës, në këtë rast shqiptare, me qenë se është një prej detyrave shtëpisë që kemi edhe si shtet, po edhe në këtë rast si regulator. Kemi bë hapur të kënaqshme, mirë po konsiderojmë që janë në një mas të vënuar e shpresojmë këtë vit që do të përfundohet, me qenë se edhe kemi në këtë vit është nënshkruar kontrata për shërbime në lidhur me krijimin e bursës shqiptare, e po shpresojmë në këtë fund vit do të filloj edhe, si më thon, operimi i kësaj burse. Sa i përket burimeve të ripërtërishme, jo më pak e rëndësishme, qëllimisht e kemi lashtë të fundit. Një prej obligimeve pashtu është përmend që 20%, po realisht ka qenë 25% obligimi i Kosovës në raport me burimet e ripërtërishme. Si në kuadër të kornizës që regulatori atëherë e ka vendosur në vitin 2011, ka qenë feed-in tarifa si një prej mekanizëm i cili ka ofruar nxitje, edhe duke u bazuar në atë mekanizëm ne si Kosovë e kemi përmbush obligimin prej 25% që ka qenë obligim në raport me institucionet ndërkombëtare, por e cila për mendimin ton nuk është e kënaqshme, edhe pse ne kemi arrit edhe këtë target, si të thomë, sa i përket burimeve të ripërtërishme, Zoreja asnjëherë nuk ka qenë e kënaqshme, mirë po shpresojmë që tash edhe të kalojmë në alternativa tjera siç janë feed-in premiumi edhe ankondi. Po ashtu, gjithë në vitin 2017, Zoreja ka fillu edhe përkrajen e prosumerave me kornizën aktuale regulative, e për cilën domosdoshmërisht
ne e dim që në fillim është mendu vetëm për një prej shumë për shkak këtu që ka dhe investitor cilët kërkojnë që kjo kornizë të jetë edhe më e zgjeruar, ta them me qenë se ne kemi fillu vetëm me 100 kW edhe konsumatorët që janë të kyçur në rrjetin 0.4 kV. Mirë po, ne gjithë e dim që kjo ka qenë gjendja e distribucionit edhe kapacitetet e sistemit tonë për përkrajën e kësaj teknologjie. Pa përjashtu edhe eficiencën, me qenë se regulatori ma pak ka të bëjnë me këtë çështje, mirë po domosdoshmërisht edhe në këtë aspekt janë bë hapa të vogël e për cilët domosdoshmërisht në 10 vjeçarin e ardhshëm do duhet të bëjmë më shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë zoti Fezullahu. Unë do të hap diskutimin me njëherë nga sala në qoftë se kemi ndonjë pyetje, ndonjë koment, ndonjë intervenim nga ana e pjesëmarrësve. Lirisht është koha juaj, mund të vazhdojmë edhe me pyetje tjera, mirë po do të doja që me të vërtetë të kem edhe perspektiven e pjesëmarrësve. Urdhëroni, mund të kemi një mikrofon ndoshta? Natë në një sektor mjaft premtues dhe secila qeveri në ardhje dhe shkurje ka premtuar edhe me plane, edhe me strategji, edhe me gjitha, por sektori energjetik ka mbet sektor ende i pa përmbushur. Domthon, ne kemi kapacitetet, siç e ceku dhe zotriu, kemi kapacitetet e energjisë nga ana e fosileve, por tash janë në përfundim e sipër. Sa ato Kosova është dikun ka vitet e 61 e ndërtuame dhe do të janë dhënë mjete miliard, janë dhënë edhe ende nuk janë të rifunksionalizuar si duhet. Edhe Kosova bën vitet 83, por duhet tash të bëhet aty të intervenohet, duhet mjete shumë. Por pyetja ime kishte me qenë edhe për deputetin, edhe për zotriun e Zorejes, edhe për zotriun atje, a është Kosova e përgatitur për energji të ripërtërishme, se ne e dim që kapacitetet tona janë në fund, dhe përmendën strategjit edhe nga qeveria, tash që pe fillimit qeveria ka përmend strategjin, por ende nuk është strategjia 2022-2030. Ajo është duhet me kon, tash se ne e dim që vitin e ardhshëm edhe tash këta muj kena pagu energji deri në 500 euro megavatin. Pe 29.50 që ka marrë keku, që ka thonë, do mon në 20-30 herë, do mon në shumë e modhe. Edhe so jem na të përgatitur për energji të ripërtërishme, se ne me të vërtet kapacitetet tona janë të limituara. Dhe është duhet një gjenerim i përbashkët, edhe me fqinë tonë në Shqipërinë, por jo këmbim, po gjenerim i përbashkët. Tash është edhe agenda e gjelbërt dhe ne duhet të jemi sa më të angazhuar të kyçemi në energji të ripërtërishme, sepse 104 MW nuk mjaftojnë, po duhet dikun deri në 700 MW, sipas premtimeve, sipas parametrave, 700 MW duhet të jetë energji e ripërtërishme. Sa do të arrijmë në cokun, atëherë edhe sa jemi të përgatitur me këto mjetet që tha zotriu e Zavendës Kryeministrit, me mjetet e IPAS, atëherë do të shohim edhe me të vërtet mos premtojmë me strategji të jesin vetëm letër, po të konkretizohen. Ju faleminderit. Faleminderit shumë, zoti Fezullahu, e di që keni edhe planin zhvillimor të operatorit të transmisionit të distribucionit, zotriu pyet, a jemi të gatshëm për energjinë e ripërtërishme, sa jemi gati? A jemi të gatshëm, me u thonë troq, nuk jemi të gatshëm, po realisht qëndrojmë afër. Edhe mundësit janë se burimet e ripërtërishme ne duhet të bindemi se janë e ardhmja, me qenë se edhe kemi përkajnë e Bashkimit Evropian, edhe në investime në infrastrukturë, si që dini operatori i sistemi transmisionit ka ofron kapacitetet mjaftueshme për integrimin e burimeve të ripërtërishme. Ndërsa, po gjithashtu edhe sa i përket integrimeve regionale e cila i mundësën, është një parakusht për integrimeve burimeve të ripërtërishme. Jo domosdoshmërisht,
nuk është ekonomikisht e favorshme që ne të koncentrohemi që edhe sa i përket rezervave, edhe sa i përket burimeve, përkrajës burimeve të ripërtërishme, të koncentrohemi në tregjet vendore, me qenë se edhe shtetet e mëdhaja, si që është Danimarka, nuk kanë mund të bëjnë atë. Prandaj ne duhet të shikojmë edhe kopërimin, fatmirësisht, ne kemi një shtet, mostojmë mik, po që kemi vëlla Shqipëria, e që ka rezervat mjaftueshme në rast që ne gjejmë, si me thonë, politikat qëndrueshme edhe regulative mes tyre dy shteteve, integrimi burimeve të ripërtërishme do të jetë shumë i lehtë në të ardhmen. Dhe jam i bindur që kjo do të jetë edhe përveç që do të jetë i lehtë, edhe do të jetë më konkurrues se alternativat për cilat ne po diskutojmë, siç është qymyri edhe gazi. Prandaj ne do të kemi një kornizë të qartë regulative, edhe një zotim që bashkarisht ato që ishim në letër ose në legislacion, këtë rast edhe ta implementojmë. Me qenë se në momentin që i ofrojmë tregut Kosovës ose investitorve kornizë të qartë legislative, edhe kornizë të qartë ose vendimarrje regulative të qëndrueshme, të parashikueshme, besojmë se burimet e ripërtërishme edhe do të jenë ardhmja, edhe do të jenë shumë më konkurruese se teknologji tjera. Mirë po, kjo ka nevojë në radhë parë për legislacion që është harmonime të dhe e dyta që është më rëndësishmja, me qenë se edhe në të kalunën kemi pas legislacion, po implementimi e atyre zotimeve ose me thënë drejten atyre vendime për cilat ose obligimeve që i marrin në raport me këta investitorë. Rasti fundit, si që ishte edhe vendimi i gjykatës për pezullimin e vendimit, fatkeqësisht ky është një mesazh i keq edhe për investitorët të ardhshëm, për shkak se në rast se kemi kësi vendime, pa desh me interferu në vendimet e gjykatave ose institucionet pavarura, mirë po pezullimi nuk është zgjidhje. Kjo është një risk ose një kost të shtesë për konsumatorit, për shkak se investitorit, nëse shohin rrezikët mëdha siç është tregu i Kosovës, atëherë domosdoshmërisht do të kemi edhe kost të shtesë në sistem. Mirë po nëse ne do të kemi zotime edhe do të implementojmë legislacionin fuqi, jemi të bindur që Kosova edhe ka potencialin thash me Shqipërinë, po edhe e ka, si me thonë, mundësinë që tani me përkrajën e Bashkimit Evropian që burimet e ripërtërishme të jenë zgjidhja ose alternativa që më mirë në këtë moment në 10 vjeçarin e ardhshëm. Faleminderit shumë. Ka ndru vërtet diskursi në 5 vjetë të KSDW-s. Shohim përfaqësues të institucioneve që thonë që BRE-t janë ardhmja. Urdhënoni. Jam Mimoza Krasniqi nga Qendra e Kompetencës për Energji të Gjelbërt. Pyetja ime i drejtohet zotrit Feyzullahu nga bordi i ZRE-s. Përmendet që është arritur 25% i kuotës për burimet ripërtërishme. Nëse ka mundësi të na shpjegoni ka përfshihet në këtë 25%. Përfshihen autorizimet që keni dhënë për ndërtimin e kapaciteteve të reja energjetike të burimeve të ripërtërishme apo kapaciteti instaluar energjetik prej burimeve të ripërtërishme dhe a janë të mbuluara këto me licencë të plot operimi. Me thonë, është shumë e rëndësi sepse e dim që procedura prej autorizimit për ndërtim të kapaciteteve të reja energjetike prej burimeve të ripërtërishme deri në licencim është një roller coaster të themi dhe është një procedurë shumë e gjatë. Çka në fakt përfshin kjo përqindje? Faleminderit. Dhe a prisni pak oja e re e legislacionit me i sqaru pak ka shumë edhe këto procedurat me ju tregu ndoshta kur bën me jap licencë përkohshme, kur jo? Faleminderit për pyetjen. Sa i përket sakut, ju e dini që 25% është në raport me konsumin total, edhe burimet e ripërtërishme ose energjia elektrike është një pjesë e vogël, po përfshin është arrit me generatorë që janë funksion dhe janë duke prodhu energji elektrike. Shumica e kësaj është rreth 18% sipas vlerësimit është ka të bëjë me biomasën apo drurin, ndërsa pjesa tjetër rreth 5% ka të bëjë me generatorë të rinj, këtë rast siç e dini edhe duke mos përfshi. Ky 25% që është arrit duke mos përfshi 3 ose projektin e Mbajgorës ose Sovit që është rreth 104 MW. Nëse shtojmë edhe këta generatorë që janë lëshuar në funksion në vitin e kaluar, caku është më i lartë se që ka qenë obligim. Mirë po, domosdoshmërisht unë thash që ne nuk duhet jemi të kënaqur me arritjen e këtij caqi për shkak se ky është obligimi, si më thon, obligimi minimal. Ne duhet bëjmë përpjekje që
domosdoshmërisht sa më shumë të kemi burimet ripërtërishme në sektorin tonë. Edhe sa i përket kornizës, e thash, kjo kornizë, cilën besojmë që ne ka qenë më mira e mundshme në 10 vjeçarin e kaluar, është bazuar në një studim bankës botërore, dhe sipas një studimi, këto procedurat prej autorizimit fillestar deri final, sipas studimit edhe të Fishnerit, kemi dalë që jemi shumë më mirë se regioni edhe Evropa. Fatkeqësisht, ne kemi bjen me e ripërsërit, e kemi rastin kur ne kemi pengesa nga në pas finalizimit të këtij procesi, që është rasti dhe gjeneratorëve në Deçan, ku kemi të zonë me një vendim gjykatës, pothuajse ata 2 generatorët ose generatorë fillestar që kanë filluar të prodhojnë energji nga burimet e ripërtërishme hidro, ata sot nuk punojnë. Prandaj ne konsiderojmë që në këtë aspekt, sa i përket kornizës legislative jemi mirë, po të implementimi çalojmë. Këtë rast edhe sa i përket kornizës regulative, thash edhe një herë, duhet kemi, si me thonë, largim nga prej intervenimeve politike, në qoftë se dëshirojmë të kemi investitorë të rinj në tregun si të Kosovës edhe Shqipërisë, për shkak se momentin që shohim risk në këtë sektor, domosdoshmërisht do të rrisim edhe kostën për konsumatorët tonë, meqense se do të kemi investitorë, siç ka qenë rasti me feed-in tarifa, po kanë qenë me kosta shumë më të larta se që ishte desht. Në rast se ne kemi një politikë të qartë në eliminimin e këtyre rrezikeve, edhe do të kemi edhe investitorë më serioz në këtë sektor, edhe me kosta shumë më të përballueshme për konsumatorët. Mr. Bushle, if you're with us, I would like you to reflect on the question of capacities and what will be the role of the Energy Community Secretariat in terms of increasing capacities for the local institutions, as well as how do you see in general, is Kosovo ready for the new clean energy package? Thanks a lot. We talk about the energy transition, of which the clean energy package is an important part. I do believe, and I think it is visible, that to engage in the energy transition and to do the strategic planning that is required and that is currently going on in Kosovo, we are close to the revelation of the energy strategy. First of all, requires a strong political leadership. That is something that this government shows in engaging, I think for the first time in years, decades, and Kosovo is not alone in this respect in the region. That goes for many countries under the impression of the price surge, under the impression of the sheer fact that the old power installations come to an end. This planning takes place, and I think this is already a very important, so this strategic thinking, the strategic thinking about how the future energy mix of Kosovo should look like is taking place, and this is a very big asset already. In this process, as much as in other processes as well of implementing the rules of the European Union, it is clear that the country of the size of Kosovo can neither do that alone, meaning it cannot actually achieve the targets that we have been discussing about by doing this in a standalone manner, nor can it probably rely only on its own capacities. The good news here is that there is plenty of support available. It requires good coordination. That's something that we engage together with the Kosovo authorities. So there is always a risk of overlap. There is always a risk of contradictory messages being sent by individual partners. So this needs to be well coordinated. And in the end, what is important is that the country, so Kosovo, puts its own stamp on everything that is being adopted. I think this is what matters. It's not so much on which individuals. Are there enough individuals in the ministry, for instance? Of course, there never are.
to draft each particular piece of legislation by themselves, but to have enough qualified individuals, and I think that goes beyond the administration, that takes a whole country. And events like this one are living proof that the swarm intelligence of the country is big enough to make sure that what you get is not just products delivered by consultants or products delivered by international financial institutions or products delivered by the energy community, but that it is really something that can contribute to change in Kosovo and in line with this strategic thinking that is currently being developed and that is about to be implemented. So I, of course, always, Kosovo again is not alone in this respect, have doubts as to the institutional capacity, but that's just something we'll have to live with. With organizing external and internal partners in the most efficient way, I believe the results can be as good as if we staff the administration with lots of additional employees. Faleminderit shumë zoti Bushle. Zonja Hoxha, në të kaluarën kemi parë mjaft shumë divergjenca nga ana e partive politike sa I takon të ardhmës së sektorit të energjisë. E di që për një kohë shumë të gjatë kemi pas heqë dhe kemi miratu ligjin për eficiencën e energjisë, për shembull, ose themelimin e fondit për eficiencën e energjisë. A shihni një ndryshim në kuptimin që ka një konsenzus të partive politike sa I takon të ardhmës së sektorit të energjisë, apo ende shihni divergjenca në mes të partive politike dhe si mendoni që duhet qasur dialogut të partive politike sa I takon sektorit të energjisë dhe legjislacionit në këtë fushë? Kriza energjetike dhe lufta në Ukrainë në fakt ka sjellë një momentum jo vetëm për Kosovën, por për krejt botën sa I përket aspektit të resurseve që ne I shpenzojmë për të bërë jetën tonë. Edhe ajo që e ka përcjell Kosovën vazhdimisht, por edhe në këtë krizë është që ne zakonisht përfundojmë duke u marrë me pasojën dhe jo duke qenë vizionar dhe duke pas mundësi që t'i bëjmë hapat më të shpejt, që ta marrim veten dhe mos të bimë në situata ku pastaj duhet të rikuperojmë vazhdimisht qoftë në kuptimin fizik të aspekteve që prodhojnë energji apo edhe në aspektet e tjera të rëndojmë njerëzit me tarifat të caktuara dhe të bëjmë domethënë divergjenca ose nivele të ndryshme të trajtimit të njerëzve në Kosovë sa I përket kostës që duhet të paguajmë për të pasur energji. Dhe unë shumë kisha dashur që kjo strategji e ri që vjen dhe këto parametra politik ose partijak që I kemi edhe brenda kuvendit të shfrytëzohen për të mirë që ta kemi një strategji që e garanton një ardhmë më të mirë në sektorin e energjisë dhe jo vetëm, dhe të ketë një debat më të sinqert. E përmenda më herët, nuk ka pas një debat mirëfillt mbi energjinë, më shumë ka pas forca që kanë stopuar procese me apo pa arsye, sesa që ka pasur hapësirë për dialogim dhe për konstruktivitet. Dhe nëse qeveria e Kosovës në këtë rast, por edhe mazhoranca brenda kuvendit Kosovës tregon vullnet, hapje, nevojë, dëshirë dhe sinqeritet për një proces gjithëpërfshirës të vërtet, jo vetëm sa për të thënë, apo për të bërë tik që I kemi në shumë procese, mendoj që ishte dashur që edhe ne ta kemi zemrën më të gjerë, jo të shikojmë përtej diferencave partijake dhe ngjyrimeve dhe pikpamjeve tona si parti të djathta ose të majta afër qendrës ose çfarë do qoftë, domethënë ideologjia e partive që e përbëjnë konstelacionin politik në kuvend, për të garantuar domethënë edhe dokumente, por edhe kornizë ligjore që të re, apo edhe këtë që e kemi të harmonizohet me ato se çka na kërkohet për të pas një qëndrueshmëri më të madhe në këtë sektor. Sepse ne po e shohim, po flasim për dëshirat tona për të shku ka energji, ka agenda e gjelbërt, për të pas më shumë energji të ripërtërishme, por edhe ato dëshira duhet jenë të matshme dhe të arritshme bazuar në resurset që I kemi natyrore,
ekonomike, si potencial zhvillimor dhe jo vetëm nga brenda, por dhe nga jashtë, duke bërë Kosovën aspekt jo shërbëtor për të investu dhe të jemi garantues, domethënë që investimi nuk i shkon poshtë dhe i shërben edhe akterit që ka investuar, por edhe Kosovës, dhe normalisht në kuptimin njerëzor, cilat janë kapacitetet njerëzore që ne duhet i përgatisim për të ardhmen, për këto dinamika të reja, domethënë zhvillimore dhe përgjithësitë që duhet t'i marrim brenda këtij sektori në krejt risit, domethënë që janë për shkak të zhvillimeve teknologjike dhe jo vetëm për shkak të nevojës që të shkojmë ka agjenda e gjelbër. Dhe kjo e përbën pastaj këtë trekëndshin, domethënë e qëndrueshmërisë që e kemi, domethënë aspekti i zhvillimit ekonomik në harmoni me mjedisin, por që garanton vende të reja pune dhe faktikisht shërbime më të mira për të gjithë neve. Dritën e gjelbër duhet ta shohim nga vetë mazhoranca dhe nga qeveria. U përmend këtu disa herë, nuk ka pasur asnjëherë, domethënë brenda spektrumit politik, një momentum të këtillë brenda kuvendit Kosovës, ku një parti politike, domethënë ka mazhorancën e pavarur të vendos në shumicën nga paketat ligjore që janë brenda kuvendit Kosovës. Po edhe ato që varen, domethënë edhe nga mazhoranca dhe që nuk bëhen me shumicën e thjeshtë, domethënë ne në raste të shumta e keni parë edhe vetë i kemi suportuar. Sidomos kur jemi te marrëveshje ndërkombëtare, domethënë aty domethënë nuk bëjmë zhurmë për idenë e bashkëpunimeve të shumta dhe nevojën që Kosova e ka në procesin zhvillimor, jo vetëm në këtë sektor, por edhe në sektoret e tjerë që e prekin domethënë direkt ose indirekt zhvillimin energjetik. Po shpresoj shumë që kjo hapje dhe kjo dashamirësi do të vije së pari, domethënë nga mazhoranca dhe ne jemi aty për diskutuar edhe për ta ngre, domethënë në nivel tjetër, domethënë aspektin zhvillimor dhe mundësitë e reja për dritë e Kosovës për punësim, domethënë edhe në këtë sektor. Faleminderit shumë zonja Hoxha. Kemi diskutues të tjerë ndoshta, pyetje të tjera nga salla. E kisha një pyetje për ju, zoti Ymeri, sa i takon konsumatorëve, zoti Bushle në diskutimin e tij e tha që pakojëri do të jetë goxha e fokusuar tek konsumatorët, qoftë në nevojë, qoftë të drejtat e konsumatorëve në përgjithësi. Një perspektivë ndoshta nga ana e regulatorit se si i trajton të drejtat e konsumatorëve regulatori tani dhe se si e sheh këtë çështje në të kaluarën, dhe çfarë po bëni brenda Departamentit të Mbrojtjes së Konsumatorëve në ZRE? Faleminderit. Ajo duhet të jetë edhe qëllimi pse ne ekzistojmë gjithë bashkë këtu, është konsumatori. Kështu që ajo duhet të jetë edhe fokusi jonë. Ju e dini që në bazë të kornizës aktuale legislative, regulatori deri në vitin 2017 e ka pas një derë të hapun që ka sa i përket përballueshmërisë tarifave ka mundësu që të imponohet edhe një, si më thonë, tarif e cila mund të konsiderohet një farforme nënçmime të tregut për të përballuar faturën e energjisë elektrike, mirë po në vitin 2016 me aprovimin e legislacionit të ri, konform pakos 3, ka qenë obligative për gjitha shtetet e Evropës, po edhe për shtetet e regionit, që kjo mbështetje të kalon jo përmes tarifave, po të kaloj në aspektin tjera që është buxheti i Kosovës. Fatkeqësisht prej 2017 e tutje, edhe pse regulatori në bashkëpunim me Narukun e ka hartuar një raport sa i përket konsumatorëve nevojë, se si duhet mbështeten, deri me tani edhe pse është obligimi i Ministrisë Financave dhe Ministrisë Energjisë, regulatori me vetë iniciative ka përgatitur një raport ku i ka dorëzuar Ministrisë Mirëqenies Sociale, e për cilën për 2 vite nuk kemi përgjigje. Në ndërkohë është inkuadruar edhe Banka Botërore ku e ka zgjeruar skemen duke përfshirë edhe skema tjera pensionale në studim i cili besoj se është në ministri. Mirë po fatkeqësisht deri me tani ende nuk kemi si me thonë, vendimari. Në këtë aspekt, konsiderojmë që në rast se ne dojmë mi arrit targetat që synojmë 10 vjeçarin e ardhshëm, edhe regulatori, po edhe industria nuk do duhet të kishte presionin e konsumatorëve nevojë, po ai aspekt do duhet zgjidhet nga ministritë përkatëse, në mënyrë që të kemi një treg, si me thonë, konkurrues edhe mos të jetë, si thotë, barë konsumatorët nevojë e sistemit elektroenergjetik. Gjithashtu, ne si regulator, ju e dini që në bazë të edhe kornizës aktuale jemi duke punuar në, si quhet, price comparison tool,
një mjet I cili I mundëson konsumatorëve që të kalkulojnë çmimet në rast se ata dëshirojnë me zgjedh furnizuesin. Në këtë rast ajo rregull është në draftim e sipër, e të njëjtën kohë edhe ai model do të jetë shpejti gjatë këtij viti edhe në programin e punës të ZRE-s është duke u punuar edhe shpresojmë deri në fund të vitit 2 edhe rregulla sa I përket kësaj kategorie, po edhe ky mjet për krahasimin e çmimeve do të jetë në veçfaqen tonë. Në njëjtën kohë, ju e dini vitin e kaluar kemi nënshkruar një memorandum mirëkuptimi edhe me Shqipërinë, ku kemi njoft licencat edhe furnizuesve që janë në dy shtetet, në këtë rast edhe furnizues që janë në Kosovë mund të operojnë edhe në Shqipëri, po gjithashtu edhe furnizuesit e Shqipërisë edhe tregtarët mund të operojnë në Kosovë. Kjo është një lehtësim për konsumatorët. Fatkeqësisht, deri më tani nuk kemi, si më thon, konsumatorë që janë të gatshëm me dalë me zgjedh furnizuesin për shkak të një kornize aktuale, legislative mund të them, po fatkeqësisht më e dëmshmja në këtë proces është kontrata privatizimit ku e ka bloku pothuajse 90% e kapaciteteve gjeneruese. Në momentin që s'kemi, si të them, konkurrencë në tregun me shumicë, rrjedhimisht edhe mbas studimit ZRE-s të vitit 2023 nuk do të kemi konkurrencë edhe në çmimin me pakicë. Prandaj këtu do duhet të jetë fokusi I gjithë neve që jo domosdoshmërisht rregullatori siç është rasti tani të caktoj çmimeve, edhe sipas legjislacionit 100% e konsumatorëve kanë drejt me zgjedh furnizuesin, mirë po ata në mungesë të një tregu konkurrues, ata janë të, si më thonë, të shtyrë që zgjedhin tarifat cilat janë të rregulluara prej rregullatorit. Konsideroj që në të ardhmen duhet bëjmë përpjekje që roli I rregullatorit në përcaktimin e çmimeve të minimizohet, mirë po të fuqizohet çmimet ose çmimet e tregut, për shkak se ne gjithë e dimë parimet e tregut janë ato të cilat duhet të përcaktojnë se sa është një çmim I arsyeshëm apo jo. Fatkeqësisht në këtë aspekt thash edhe më herët për shkak të intervenimeve politike deri më tani kemi pas ngecje e ky është një prej parakushteve edhe në integrimeve regionale, po në njëjtën kohë edhe një prej parakushteve për sjelljen e investitorëve të rinj në tregun e Kosovës, këtë rast edhe në tregun e Shqipërisë, meqense në momentin që nuk kemi treg, atëherë ne s'di si mund të flasim për sjelljen e investitorëve evropianë në tregun e Kosovës dhe Shqipërisë, në rast se kemi intervenime ose mos zbatim të legislacionit fuqi. Faleminderit. Në qoftë se kemi pyetje nga publikut, pyetje të tjera ose diskutues tjerë, po Avni. Përshëndetje, kam një pyetje për zonën parlamentare. Në të kaluarën ka ekzistuar grupi parlamentar I gjetër në Parlamentin e Kosovës. A ka planet të themelohet një grup I tillë që spoko edhe shoqënia civile edhe pjesa ekspertëve dhe njerëzve që merren në sektorin e energjisë kanë mundësi të shkëmbejnë mendime, ide edhe të krijojnë ura të bashkëpunimi edhe në parlament. Faleminderit në këtë pyetje, po nëse nuk gaboj ka qenë grupi I deputetëve të gjelbërt, ka qenë vetëm në një legjislaturë shumë të shkurtër, në legjislaturën e 7. Unë besoj dhe shpresoj që do të krijohet përsëri, por që jo në formatin dhe në mënyrën dhe në logjikën se si ka qenë I krijuar, sepse ka qenë grupi I cili është krijuar ekskluzivisht për të bërë zhurmën me Komisionin Hetimor Parlamentar për hidrocentralet, dhe aty ka mbaruar mandati I tij. Andaj këso lloj nismash me këtë lloj vullneti nuk kisha dashur të isha në parlament, kisha dashur të jetë një grup I cili sinqerisht punon në agjendën e gjelbërt, I afron të gjithë deputetët që kanë interes në këtë fushë, pa dallime, domethënë, të I kalon dallimin partijak në idenë e agjendës së gjelbërt dhe krijon urë komunikimi në kuptimin jo formal, sepse është grup që nuk merr vendime dhe nuk ka mandat, domethënë, brenda legjislativit, por që ka vullnet dhe dëshirë që të punojë punë shtesë dhe të kanalizojë zërat edhe nga jashtë, por edhe brenda kuvendit në agjendën e gjelbërt. Andaj shpresoj që do të bëhet së shpejti. Faleminderit shumë, zonja Hoxha dhe zoti Svishta për pyetjen. Nëse kemi pyetje të tjera.
Nëse nuk ka, kisha dashur një pyetje me avu kolegut, sepse më herët e ceka që përtej aspektit të kornizës ligjore që lidhet me energjinë, edhe ligjet tjera duhet të rishikohen në disa, të paktën të amandamentohen në disa pika, dhe këtu kur jemi tek aspekti i zhvillimeve në sektorin e ndërtimit, mendoj që te pjesa e energjisë të duhet ketë edhe diskutim mbi aspektin e certifikimit apo certifikatës së gjelbër të ndërtesave të reja, mundësive që mund t'u japën njerëzve që ndërtojnë të ardhmen për shtëpi të cilat nuk konsumojnë fare, janë të vetë qëndrueshme, dhe të tilla pastaj edhe ndoshta mund të kenë energji shtesë që mund ta fusin në treg, dhe si mund të bëhet kjo, domethënë që e përmendët që operatorë të ndryshëm, individ apo edhe të tjerë që janë, domethënë që e bëjnë këtë punë për biznes, kanë mundësi në të ardhmen, domethënë përmes legjislacionit ta fusin në përdorim edhe për të tjerët energjinë që e prodhojnë. Paçka që edhe sektori i ekonomisë, bizneseve, domethënë ideja e ndërtimeve të reja të paktën s'po them të obligohet, po të jetë pjesë e paketës kritereve për ndërtim edhe aspekti i prodhimit të energjisë dhe një farë vetëqëndrueshmërie që ato mund të ndihmojnë vetveten nëse jo 100% paktën në fazat të caktuara. Faleminderit për pyetjen. Ndoshta fatkeqësisht edhe pse deri më tani sa i përket ligjit ndërtimit nuk jam, si më thoni, familiarizuar me to, mirë po e di që ka pas, edhe pse ka qenë edhe aty legjislacioni në fuqi, nuk ka pas implementim. Ta zonë në raport me energjinë elektrike, shumica konsumatorëve shtëpijak kanë pëlqim elektroenergjetik 3 deri në 5 kW. Gjithë e dim që kemi instalime me kapacitete me kallëdoj 12, 18, 27 e për cilën as sistemi elektroenergjetik i joni nuk është i përgatitur, po edhe konsumatorët nuk janë të përgatitur që ta përkrahin këto investime shtesë që në vitin edhe në linja edhe në trafastacione për përkrajen e kësaj kërkeset energjisë elektrike në raport me konsumatorët. Prandaj në këtë aspekt mendoj që përveç kornizës aktuale që është legjislacioni sa përket ndërtimit, ne kemi mosbatim të saj e për cilët ne i bëjmë pasojat edhe sot ta zonë edhe në këtë dimër kemi pas shumë shkyqje ose dalje të sistemit për shkak të mbi ngarkesës, me qenë se ligjërisht edhe ata kanë pamundur që të kyqen me këtë kapacitet, por realisht ata kyqen. Këtë aspekt ne kemi menduar edhe këtë skemen aktuale që është sa përket prosumerave ose konsumatorët prodhues, e cila konsiderojmë që nuk është e mjaftueshme për shkak se është vetëm 100 kW konsumatorë që janë të kyqen bizneset e vogla. Ky hapi fillestar ka qenë që ne fillojmë me konsumatorë shtëpiak, t'ju mundsojmë këtë kornizë, me qenë se e shfrytëzojnë rrjetin si bateri, tepricat e energjisë e i vendosin në rrjet. Mirë po, edhe kjo kornizë ne konsiderojmë se nuk është e qëndrueshme, sidomos në këtë vitin e fundit, për shkak se ju e dini, ta zomë nëse rast se kemi shtyrë rrjet gjatë periudhës të verës, ato do të obligohet furnizuesit, kur çmimet kanë qenë rreth ta zonë 50 ose 60 euro, furnizuesi ka qenë i obliguar që t'ia kthen atë energji në muajin dhjetor, kur çmimet e energjisë kanë qenë rreth 500-600 euro. Kjo skemë aktuale ka qenë si një nxitje fillestare, mirë po gjatë viteve në vijim, ne jemi të shikuar mundësinë që përveç që të arrisim kapacitetin, edhe të kalojmë në skema tjera që janë jo net metering, po është net billing që quhet anglisht, ose faturimi neto edhe në kohë reale, kur do që ti të prodhon, me çfarë çmimi prodhon edhe shtyn energjinë rrjet, me atë çmim do ta marrësh edhe nga furnizuesi. Këto janë disa si më thon synime që ne jemi duke punuar, edhe kjo besojmë që do ta lehtëson sadopak këtë aspekt, po domosdoshmërisht duhet kemi parasysh që edhe ligji për eficiencë, edhe ligji i ndërtimit duhet i pamundson dhe këtyre konsumatorëve edhe certifikimin e atyre objekteve, nëse nuk i plotësojnë kriteret sipas edhe si më thonë legjislacionit fuqi, edhe pse kodi ndërtimit me sa diun është në diskutim e sipër, e për cilin mendoj që duhet ta kemi parasysh në vitet e ardhshme. Gjithçka te harmonizimi si duket është problemi, një prej problemeve kryesore. Nëse kemi edhe një pyetje të fundit, gjithnjë do t'i jap përparësi pjesëmarrësve në këtë sallë. Dardan vesh me qenë se e përmene harmonizimin, edhe zonja më herët pyeti lidhur me procedurat e autorizimeve. Një prej shqetësimeve edhe të regulatorit, po edhe të investitorëve ka qenë edhe kjo
si me thonë, mos përputhja e legislacionit ose si që thonë juristët kolizioni i ligjeve. Ne kemi rastin konkret kur sipas legislacionit tonë të energjisë, asnjë prodhues nuk mund të prodhojë energji elektrike nëse është 5 megawatt në rast se ka lejen e integruar mjedisore. Ndërsa ligji për ambient i mundson që ai generator të prodhojë të paktën për periudhën testuese rreth 6 muaj edhe pa këtë dokument. Edhe në këtë aspekt regulatorin të kaluar ne ka menduar që të përmes legislacionit sekondar të zhbllokoj këtë proces edhe është dhënë licencë e përkohshme e për cilën besoj se zonja deputete e përmendi ka që fillu edhe një komision hetimor gjitha hidrocentralet prej vitit 2014 e tutje kanë qenë në një proces hetimor nga komisioni parlamentar. Prandaj edhe prej këtu kisha kërku që përveç që duhet kemi ligje cilat kanë si synim për krajen e burimeve të ripërtërishme, ne duhet jemi të kujdesshëm edhe harmonizimin me legislacione tjera, për shkak se kjo po sjell rrezik shumë të madh edhe problemet në zbatim në të ardhmen. Unë shpresoj që kjo legislaturë do ta ketë si synim kryesor që mos të kemi mos përputhjen mes të ligjeve për shkak se aty po krijohen problemet në implementim ose në zbatim të këtyre ligjeve. Patjetër dhe jam i kënaqur që tashmë e kemi një grup punues për ligjin për burimet e ripërtërishme. Besjana besoj po merr shënime dhe ekipi ministrisë që t'i bëjmë këto le të themi këto qartësime në legjislacion dhe jo vetëm në ligjin për burimet e ripërtërishme të energjisë, por shpresoj që gjithë pako e ardhshme e legjislacionit në fushën e energjisë të jetë pako që do të shteroj edhe debatin sa i takon harmonizimit me legjislacionin tjetër, do të shërbej le të themi edhe si një udhëzues për të gjitha politikat e tjera në mënyrë që të kemi një harmonizim të plot edhe me ligjet e ndërtimit, edhe me ligjet e le të themi transportit, edhe me ligjet e tjera në mënyrë që i gjithë legjislacioni të jetë në një frymë të tranzicionit energjetik dhe të transformimit të cilin vërtet kemi nevojë ta bëjmë. Edhe ne si KSDW do të shpresojmë të jemi ajo platforma e cila do të përcjell edhe miratimin e pakos së re të legjislacionit në fushën e energjisë, por edhe të zbatimit të saj dhe që bashkërisht të kontribuojmë që diskutimi qoftë në nivel të konsultimeve publike që i organizon qeveria e Kosovës, qoftë në nivel të kuvendit të Kosovës, e që e dim që kuvendi është një prej institucioneve më të hapura për shoqërinë civile, të kemi mundësinë që të avokojmë për ndryshime të cilat i shohim të domosdoshme, të avokojmë në mënyrë që këto probleme të cilat i kemi parë, qoftë në pakon e kaluar, qoftë në legjislacionin aktual, të mos na përsëriten në pakon e ardhshme dhe të kemi mundësi që pakoja të jetë sa më cilësore dhe sa më vendase, siç tha zoti Bushlje. I falenderoj atë si dhe dy panelistët e tjerë, zotin Fejzullahu dhe deputeten Eliza Hoxha për pjesëmarrjen në këtë diskutim dhe do të feja kolegën time Dora Musa që të prezantoj pjesën tjetër të programit. Ju falenderoj të gjithëve. Ju falenderit shumë të gjithë panelistëve për këtë diskutim. Me përfundimin e tij, unë do t'ju ftoja të vazhdojmë diskutojmë ende për pakon e energjisë së pastër në pauzën tonë 15 minuta në pjesën jashtë. Kështu që po shkojmë në një pauzë të shkurtër të kafes dhe takohemi përsëri këto në orën 11:15. Unë do të sigurohem që në orën saktë 11:15 që thras të riktheheni në sallë.